Mirënjohje, princesha ime, për gjyshin tënd, i cili të rriti, të formoi si njeri, e ndoshta tani nga lart është duke qeshur me mua, duke më thënë se parashikimet e tij për ty paskan qenë të vërteta. Po si asnjë edicion tjetër, ke pasur një përkrahje shumë të madhe nga treva jonë e bukur e Çamërisë. Unë do ta mbyll me një shprehje, ashtu siç është edhe trendi, shpirti im. Kujdes bija ime. Mosmirënjohja është akti më i poshtër i mirënjohjes. Unë ty të pres shpëtimtare, unë ty të pres si mbretëreshë. Ti do kesh mburojën time tërë jetën. Të dua zemra ime.